Përshëndetje miqtë të kanalit Kuku Klok, sepse të gjithë jeni miqtë të këtij kanali, si shtemi gjithmonë. Sot jemi me recetën e radhës. Sot jemi në fazën iniciale, fazën bazike, si të përgatisim salsën bechamel, që është një nga salsat e bardha, i përket salsës së familjes që kanë në përbërjen e tyre qumshin, dhe që ka një përdorim jashtëzakonisht shumë të gjerë në kuzhinën si tonë, pashtu edhe në gjithë kuzhinën botërore. Fillojmë pa humbur kohë me ingredientët. Ju duhet për përgatitur të salcë 3 lugë gjelle me gjalp, 3 lugë gjelle me mill. Vini re që sasia e gjalp dhe mill duhet tjetë një loj. Ju duhet 2 gota me qumësht, qumësht normal, nuk ka nevojë të bëni një gjëtë madhe me qumëshin, dhe një të verdhë veze. Gjë e parë që do bëni është që të përgatisni vendin ku do vazhdoni të bëni përgatitjen e salcës. Edhe shtojmë një gjalpin që ta shtrim. Pasi gjalpi ka shkrirë, ka ardhur momenti me njëherë të shtojmë miellin. Pasi e shtojmë miellin, në një nga këto, që shërbim për trazimin, dhe të bëjmë një herë këtë lëvizje që të mbajnë dhe gjithë kohës, edhe mos në kryojnë ato kokrat e miellit. Tani është momenti të shtojmë qumshin komplet. Salsën do ta bëjmë me një trashësi mesatare. Këtu gjatë gjithë kohës sekreti është ta mbajmë në lëvizje, mos të krijohen ato kokrat e miellit. Shtojmë kripën sipas dëshirës, nuk ka nevojë për shumë, për mendimin tim, një dy gishta kripë. Piperi, edhe piperi është sipas dëshirës. Pasi e kemi përzier, shtojmë dhe në fund të verdhën e vezës. Dhe vazhdojmë përsëri e mbajmë gjatë gjithë kohës në përzierje. Dhe shtar nga kryohet salsa, trajta e një, trajtshme, homogjene. Duke mbajtur gjatë gjithë kohës në trazim, mund të vini re këtë trashësi, këtë konsistencë, ka salsa që mund të themi që është mesatare, nuk është asë tash, nuk është asë hollë. Fikim zjarin dhe e kemi gati. Kjo ishte receta që kisha përgatitur për ju të dashur miq. Një, si që tash, pjesë bazike e kuzhinës, salsa bechamel që ka një përdorim jashtëzakonisht shumë të hapur në kuzhinën tonë dhe atë botërore. Bëni like, bëni komente nëse doni, shpërndani me miqtë tuaj, shikoni videot e tjera që kam në kanal, dhe shihemi përsëri në videot e radhës. Miru pafshim.